Tjetra është e të së dorë kam letë ahull, që mos mungut njeriu, që shtët popë me një fjallë, mos mungut me fituru pa i da kratë. Po me pas sabër, me pas dorim, edhe mes me folë në sen dhe qka aty nuk kam rri, nuk i ka arrit, nuk ka marrë ditori për ato sen dhe. Qka dhe të, mes me folë pa argumente, mirë po me pritë këtë ka argumentin atëher me folë. Se nëse folë pa argumente, pa dije, dhe nuk e ka të bazumë në Koran dhe Sinet, atëher dhe të thëtë si kërë ajë një zakë që mundarë me flituru, edhe nuk i ka kratë, se nuk e ka kohë me flituru, edhe vjenë në tokë. Kështë është pozita ati talerës, ose ati kërkusit e dijes, e cili mundohë para vaktit, para kohës, me folë në dini në Allah të zërgjën. Të që shumë e mini, Rahim Allah, kjo cilësi është shumë të të keqe, edhe vjetë si shkak i disa faktorëve. Faktori i parë thotë është ku ky njeri thotë që mahnitet me vetveten, i duket vetja se po din shumë, i duket vetja se ka marrë elëm shumë, i duket vetja se ka lexuar shumë, i duket vetja se ka prezantuar shumë derisa të ulëmove, të xhallarve, dhe kështu që çka thotë, të ulëm ta bën për me dhon fetva. Edhe ja nis do të thonë dhon fetva, kështu që me këtë fillim, me këtë nis që bën ky person, më shumë bën dëm se sa që bën haj. E dyta thotë Kjo veprim i tina të regon se kënë njeri është shumë i manë të ndinjën e ti, edhe që e mungësi që e ka ndinjën e ti, o përshkak që kjo marrë këtë dërejgje. Kështu që pa tjetër du të më këtë me analizu vetë vetën, me korrigju vetë vetën, dhe pas staj, kur të shën që është në gjendje me dhënë fetva, ose në lupë përgjish në ato mesele, se në mësë mesele, nësa mesele tjeshtë, ose jo shdo mesele, se nësa mesele i shkakojnë vetëm ulemave, atër të të fillon më përgjim. Thët, e treta thët është që këj njeri, ose këj kërkusit dijes, këj talere, atër e ka për objegim, që mësë me folë, dini dhe Allah të zërgjen pa dije, mirë po kër nuk din, është e udhës që këj me thëmë pa mirë nuk e din, sepse nëse thët nuk e din, ka thëmë se lefi një fjallë, njësë fëllëgni, ka u lëve adri. Nëse njeri u thëtë kur pyjtët nuk e di, atët ka dhënë gjysa diturisë është kjo. Nga se është, pse kanë cilësut si lefi si gjysme diturisë për arsye se mas parit kë njeri ja ka frikën në Allahu të zëvëgjen, ja dinë halën vetit dhe nuk përgjigjet dinin Allahu të zëvëgjen pa dije, sepse dinë se shfar gjinohi është. E këtë rëgëndë më thëtë që kë njeri realitet ka dije, mirë për në atë moment nuk përgjigj, në atë mesele nuk e ka ditë në qatë pytje, ose nuk o koni sigur me dhëmë përgjigjën e saktë të plot, kështu që ka bo sabër, ka thëmë nuk e di, edhe kjo ka qenë me mirë për të, edhe pa dyshim se është me mirë për të. Thëtë, këj person, thëtë, i cili e ka, e posedëm këtë cilësi, dhe më thëmë, që para kohës, më do të një jafët fa, pa dyshim të që këtë, këj njëri në realitet nuk e të pranën ashtakën vërtetë. Nga se me ndjeletësi, mendin e dëpë që e ka këj person, është se ti, thët e konsideron vetën alim. Dhe kështu që nëse dikush ja vjen vërtetë me argumente, dhe ja ka të në hapën, këj thët nuk e ka nërën hapën. Kjo dhe me thëmë se vefi, nëse njeri vjen këtë gjëna, ose këtë mëkat, atëherë përveç që e ka këtë gjëna, bine dhe në katë tjera në pasaj. Si që është ka thëmë se vefi, ato gjëna të shkojnë të rinë njëna tjetër, si zinjil që halka që të në vjidhe njëra për tjetër. Për këtë arsye, njerëzit duhet me pas parasysh që me smeron njëherë në gjyna, se kur bjen njëherë, ato shkojnë të tehek njëra tjetën, kështë që shumove, e fillon një anis me pak, me një pikë, mirë po, ajo pikë shkon të dhurit, dhe më thonë, një pikë e zezë në zemër, mirë po, kur shkon ajo, në shkon të ushtu, vazhdimisht kapak, nuk jetë aty mo barë në heqë, barë në atë kuptim, dhe më thonë, i banë, mirë, ose pas të pijgjinohet, mirë po, bohet krejt e zezë, kështë që mbulohet pijgjinoheve, që i bënë da e Allah subhanu vë tala edhe në përmet asë që tjetër dhe me thonë e pastër. Kështu që njerim dhe të një pas frikën Allah të zvogjen edhe me pas kujdes që me zbara njëherë në kartë qoftaj e bidet asë shkër dhe qoftaj shkër dhe në kartë i qoftë, kështu që morujt për në kartë tjera që rinë pasaj, morujt në stat, me thonë fillim, se nëse nuk ruhet në stat, atër e ka më kështirë që morujt për në kartë tjera që rinë pasaj. Edhe e gjashta e fundit është su dhanë para gjykimi keqë. Parajgjykimi keq është përqen kur talerja, kërkus i dijes, parajgjykën keq për tjetëri, për shumë nëse një meqlis, për një hoqë, për një atë qëftë sa alim, dhe në atë moment
dikush para gjikon të kesh për vjetën, thot aje boni këtë pytje vetëm me tregu që kinë se aje ka dituri, ose që kinë se aje ka kuptu dhejësin, që mi bo dhije tjerë, që mi më kompenzen gjatë dhejësit që më dhjune, ose qka është që me posu dhe në kur njëzit jepin sadaka, dhe më thot, jepin sadaka rrugën e Allahut azza wa jall, dhe kjo me njëherë nga cfane atë, dhe thot kjo nuk e ka pos me qëllim që me arritë me asinë Allah subhanahu wa ta'ala, mirë po ka pos për qëllim që njëzit me thonë kjo jep shpenzan rrugën Allah subhanahu wa ta'ala. Kjo është një picisi shumë e keqe, që është prezente shpesh të kërkusit e dijes, dhe të mësë, disa musliman, ku parajikojnë për lasën të tyri musliman, do të patjetë më largu pisaj, Allah azza wa jall e ka ndalu nga jetë kuranor, të thët, ja jo i ladhine amenu, ishtani ku këthire min e dhani, in e ba'da dhani e thmën. Ka thëmë ojë cilët keni besu, largoni për shumë parajikimeve, in e ba'da dhani e thmën, nga se shumë parajikime janë, dhe thonë, ose disa parajikime janë gjinahet e ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ka thonë Ibn Mesud radi Allahu anhu, kur robi Allahu të ndëgjën fjale Allahu të zëvëgjën duke thonë, o jo cilët keni besuar, dhe të atëherë, ati duhet me njëherë një shkumenja që Allahu subhanahu wa ta'ala me hapë dhesht me ndëgjumir, që Allahu subhanahu wa ta'ala ose ka urnën për një punë, për me kry edhe pisa ka hajt, ose ka obligën për largu për një punë edhe pisa ka shabë. Kështë që pa tjetër, muslimani duhet mja pas rrigën Allahu subhanahu wa ta'ala dhe me pas parasysh me pas parasysh shilën e Allah të zërgjën dhe këshilën e pja me sa sëmë edhe me që mundu me qenë pja tyre që ka e largohë për gjithë gjinohë në qoftë i vogën dhe qoftë i madhë. Kjo është që ka këshin e thonë për desin e sëtën me lusim Allah të zërgjën me emrat e ti të bukën dhe cilësit e ti të lakëta që të mundësëm që t'jemi prej atyne që ka i praktikojmë të sende dhe që ka i cekim këtë dërës dhe doaje në shtë fundit.